Kiara Titosi vin një tufë me madhe me lule sot si surprizë, por nuk e ka të specifikuar se nga kush janë. Por ai ka bërë vallë Luis Eli, ku e dim që akoma nuk janë aq romantik me njëri tjetrin që bëjnë këto dhurata. Më pas Kiara poston dhe një foto tjetër duke treguar dhe një tjetër detaj që është unaza që mban në gisht. Dhe pas ka të kuruar në detaje me sa duket Luis Eli e pas ka bërë këtë surprizën, sepse diet tashmë një buqet e madhe me trëndafila. Dhe një unaz, kush tjetër përveç partnerit mund të sjellë këtë gjë. Prandaj mund të themi që Luizi dhe Kiara për momentin vazhdojnë të mbeten çifti më i pëlqyer i të gjithë shqiptarëve.